Klubi ciklistik të Uta Ilire nga Kumanova organizon garën e 4-të me radhë tashmë tradicionale me rastin e festës së Kurban Bajramit. Këtë vit gara është e kuptimit më të gjerë pasi që janë ftuar edhe më tepër shkolla shqipe se sa vitin e kaluar, që do të garojnë përfaqësuesit e tyre nxënës të klasave të para të moshës 6 vjeçare. Në këtë garë do të marrin pjesë shkollat e komunave të Kumanovës, Likovës, Çairit, Hasanbegut, Shkupit, Tetovës, Gjilanit, Ferizajt, Prishtinës, Preshevës, Bujanocit, Shkodrës dhe Elbasanit. Si vjetë kemi, do me thonë, garën e 4-të më radhë tradicionale me rastin e festës së Kurban Bajramit, e cila në Kumanovë ka marrë vetë edhe epitetin, do me thonë, tradicionale, që më parë këso gara me këso karakterisht nuk janë majtë në qytetin tonë, ndoshtë edhe më gjërë në Maqedoni, por edhe në Trojë Shqiptare. Kështu që këtë vit, pasi që vitin e kaluar, ishim ato që u betuam dhe premtuam se do të bëjmë edhe garën e radhës të 4-tën në të cilën do të titullojmë si garë mbarkombëtare, ku do tëftojnë edhe shumë ekipe të ndryshme, nga, do me thonë, duke filluar nga Kumanova, deri në Sruk, shkollat i kemi ftuar, pastaj kemi tëftuar qytetin e komunën e Gjilanit, komunën e Ferizajt, komunën e Prishtinës. Një ashtu ftesa kanë marrë, do me thonë, edhe qyteti është një komunë bërdic, që i përket komunës Shkodrës, pasi që atje mban emnin shkolla tash pas vdekjes legjendës së sportit të ciklizmit të madhit Akim Tafili, dhe shkolla tash ka marrë emrin Akim Tafili, dhe me duke patur parasysh se është një titull i madh sportiv dhe kemi bërë ftesën konkretisht mua asaj shkolle, do thotë të komunës së Borditës se është në që i përket Shkodrës, do thotë. Ftesën tjetër kanë qyteti Tiranës dhe qyteti Elbasanit. Por, pasi që gara ka kuptimin kështu mbarkombëtar, nuk e kemi përjashtuar edhe komunën e Preshevës, ku do të marë pjesë konkretisht fshati Miratoc, me shkolla Avdulla Krashnica. Jemi në bisedime me një shkollë të Preshevës dhe që nesër do të thotë në mëngjes jemi në rrugë për të biseduar me, do të shkojmë drejt për së drejtë të bisedojmë me drejturinë e shkollës së qytetit të Bujanocës, ku asesi nuk kujtojmë të janë ashkalojmë ato njerës. Pasi që po janë, është qeshje kufiri dhe ka ngelur pak me vonesë, por si do qofë nesër në mëngjes jemi në rrugë për në Bujanocë për të iftuar drejt për së drejtë. Në këtë garë, do të thotë ne e kemi të paralajmëruar që moti kuptohet se për të bërë një garë të tillë duhen edhe sponsor dhe donator, për të ambuluar bëhet fjalë për një garë që është me një ngarkesë më të lartë, pasi që nuk e përmenda e te kalova, kështu që ftesë ka dhe një, pasi që gara është në kuadrë të festës madhështore Kurban Bajramit, nuk e kemi haruar, do thotë, ashtu rastësisht, ishte në një rastësi duke në bisedat të ndryshme me disa persona nga miqë që i kemi të lëmisë sportit. Në një moment më lindi një ide të ftoj edhe disa nxënës që janë nga Damasku i shtetit të Sirisë, janë musliman, do thotë, të cilat gjinden me status refugjatësh në shtetin e Bulgarisë. Do të të edhe ata e kemi arritë atë qëllim, do të kemi bërë kontaktet paraprake, kemi bërë ftesën zyrtare, kemi dërguar, dhe tani ka ngelur vetëm ato të bëjnë sigurimin e vizave, të cilat duhet të jepen, kemi biseduar me sa njerëz shto funksionar do të Republikës Bulgarisë, do të jepet një vizë 48 orëshe për të hinë në garën këtë manifestimin tonë dhe prapë të kthehen në Bulgari, pasi që statusi i tyre është refugjat. Ne, si organizator, në këtë garë, do me thone, kemi paraqitur edhe më herët, po kështu që si duket Kumanova ka ngele shurdhër, biznismenët shqiptarë, konkretisht e qytetit Kumanovës, kemi bërë ca kërkesa në disa biznese pak më të zhvilluar, që janë, kështu që premtime plot, realizim asnjë, por ne gjithmonë e kemi alternativën e dytë, do të thotë
pasi që ne sportistët gjithmonë jemi optimist dhe asnjëherë nuk te ne nuk ekziston pesimizmi dhe fal miqve, do thot dashamirëve që edhe dikur më herët do të keni rastin të ndëgjoni deklaratë të tij, do thot njeriu që na erdhi adekuat për këtë punë, do thot ku na sjelli, do thot gjërat financiare, do thot për të realizimin e kësaj gare shumë madhështore, pasi që thash edhe më herët këtu nuk mundem të gjejmë një zgjidhje, do thot një alternativë për të financuar një donacion ose një sponsor nga biznesi shqiptar në Kumanova apo në Maqedoni, e domosdoshme ishte të trokas në dyrt e Evropës. Fal të madhit zotëria Zem Sadullaj, i cili është me punë të përkohshme në Glarus të Zvicrës, i cili me djemt e tij kur dikur në vitin 1997 ishte organizatori Kupës së Maqedonisë, në që e bëm në vit, do thot, në atë periudhë në Vaksinës, ishte për njëti person, do thot, në kuadrë të sinetimit tradicional, po të atin e fëmijëve, do thot, bëm një manifestim shumë të madhë, do thot, duke i kushtuar shumë rëndësia saj gore dhe met me mbresa shumë të mëdhaja gore, është e paharruar, do thot, deri më sot, me zgjidhve atin e prezente dhe ato që ishin misafir. Kurse sot është një rast shumë specifik, do thot, ndëlidhë diçka nga çështja dhe punë historike. Të njëjtët njerëz, do të më thonë, në momentin më kritik kur bëhet fjala për një aktivitet, se edhe janë njerëz, do të thotë, që mund ta kuptojnë bërthamën e kësaj, edhe kjo është pjesë e patriotizmit, adetarizmit, adet dashurisë dhe sportit në përgjithësi që i përket arsimit dhe edukatës sportive në këtë vend ku jemi ne të jetuar dhe të vepruar. Pasi që këto njerëz në Evropë dulën, por kanë lënë familjarët e tyre, kanë farefisin e tyre, nipërat, mbesat, ku kanë dëshirë të bëjnë një investim në sferën e sportit. Kështu që, sot, pas gjithë kësaj, sponsor general që ndronë, po aji që dikur e bënëm një garë në emën të tyre në atë që e kishin tradicionale, dhe me thonë sinetimi i fëmijëve, tash i ato janë rritur dhe duke parë ato që i kemi bërë më herët kur ato ishin të vegjel, e ponë se sa ka pas peshën ajo garë, dhe tashu paraqit vullnetarisht, do me thonë, Ilir Sadullahu, do tëtë me vllahun e ti, Ridvanin, bashkarisht ju, kjo është bashkangjitur edhe prindi i ti që sot ka ardhën nga Zvicra, për adekuat për të më përgëzuar për këtë garë dhe më për të më përkrahur. Do tëtë, ne nuk duhet të ndërpresim aktivitetet, deshtëm apo s'deshtëm, kjo punë nuk duhet ndalet, se është në të mirë të fëmijëve, është manifestim edukativ arsimor. Kemi ftuar mediume të ndryshme, kemi ftuar misafir të ndryshëm, kemi ftuar pishtar të arsimit shqip, kemi ftuar çka jo do të thotë që i përket arsimit. Është kënaqësi e madhe që ditën e garës të vini ju të nderuar bashkëqytetar dhe më larg, do të thotë ku do të deportojnë këto inserte, do të thotë të vini të shihni një manifestim shumë të rrallë që ndoshta në trojet shqiptare jo, po ndoshta si pas konstatimit ton, është edhe, kemi pasi që kemi kërkuar në kompjuter, në përmes internetit, gjithka, bëhet fjallë për një garë të organizuar deri më tani në nivel botëror, jo balkanik dhe evropian. Këso garë me këso karakterit do të keni rastin të shifni për herë parë në Kumanov, organizuar nga klubi qiklistik të UTE Lire, në mbështetje të sponsorëve nga qyteti Glarus, i Zvicrës, dashamirët e mbevitit 1997 që përqafuan dhe mbështetën aktivitetin sportiv që në atë kohë. Jeni të mirë se ardhur dhe të vini të jeni dëshmitar të një spektakli shumë të madhë ku kemi organizuar gjithë shka që është në të mirë të kësaj, të shifni dhuratat të cilët janë pasmeje, të cilët dhe t'indahen fëmijeve, është një knatësi e madhe të vini ju si prinder, të interesojeni në për shkolla tuaja, të bashkëpunoni me arsimtarët, me drejtoritë e shkollave, të jeni më të afërt, t'ju informojnë pasi që ato i kanë rregullorat e kësaj dhe mendoj se gjithçka do të jetë me një bashkëpunim të afërt, do të dalë edhe gara më e bukur. Kështu që ne ju ftojmë që ditën e tretë të Kurban Bajramit, do me thonë edhe një herë për të nësoj, dita e tretë të Kurban Bajramit do të realizohet gara, është me datë 17.10.2013, dita e njëjtë me fillim në orën 19. Do me thonë,
Ftoj të gjithë ditën e tretë të Kurban Bajramit të vinë në parkun e qytetit dhe të shohin një mega spektakël mbarkombëtar shqiptar i cili realizohet në organizim të klubit të ciklizmit Teuta Kumanov. Ju faleminderit. Një herë të përshëndes këtë organizim që e bën bashkimi. Kjo është një e mirë e fëmijëve tonë, e të ardhmen e tyre dhe më vjen shumë mirë që janë arritë këto suksese deri tash. Mirë po, thot një fjalë, apo një fjali popullore, cila thot se shumë prindër kanë fëmijë, pa për fat keq, shumë pak fëmijë kanë baba. Këto fëmijë që morin pjesë, këto do t'jenë ambasador të arshëm, të garave apo të sportit tonë, të cilën i banë këso farë organizimesh. Unë i përshëndes të gjithë ata pjesëmarrës, prej gjithë trojeve apo prej gjithë shkollave që morën pjesë, i dëshiroj sukses në të ardhmen, po edhe në këtë garë, po edhe në të ardhmen. Mbetu me shpresë se do të arrijet një sukses i mirë, të cilin e pret çdo pjesëmarrës në këtë garë. Shqyqo neve në shtiri kjo se në vitin 1997 kemi finansua, kemi qenë shponsor të garës që ambajtë në fshatin Vaksinës, ka pas gara bicikleta, ka pas në karate, ka pas në kuajt, cilët është tradit shumë e vjetër shqiptare, dhe ka qenë shumë një manifestim i mirë, e cilën e ka prek të gjithve, përse kjo është harru, kjo s'duhet harrot, kjo duhet përsëritet. Mirë po bashkimi, me këtë iniciativë që e ka morë, u lajmrua dhe morëm këtë vendim që të bëmë një shponsor i vogël, sa do kudo që të arrijet një rezultat i vogël, një sukses i vogël për fëmijët ose për organizimin që bëhat. Unë ftoj të gjithë politikanët, të gjithë biznesmenët, të gjithë ato njerëz që i kanë aftësitë veta që të shfrytëzojnë në debate, në tërjezët rumullak, të sama te, për që të mbohën këto edhe suksesi është maj mirë. Ki vend është shumë i pasër, ki vend ka shumë pasurit që cilë është e pashfrytëzume, për do në punë. Në qofë se na nuk interesohemi për këto arritje me i bohën për vendin tonë atëherit, dhjetë kë e kemi vendin. Me gjithë se momentalisht nuk bëhet asgjë, vjen keq, po na duhet të punojmë, na duhet të shfrytëzojmë të gjithë resurset mendore apo të këtij vendi që i kemi këtu në vendin tonë, si nga ona ekonomike e tjera.